Pas këtij zgjimit të zhurshëm, do të kthehemi te një temë serioze, të cilën e kemi paralajmëruar që në mëngjes do të kemi në studio Dr. Bojan Radić, presidenti i projektit për organizimin e konferencave ndërkombëtare në Ballkan sa i përket autizmit, dhe Ardita Zenullau, koordinatore, pra Konferenca Internacionale e 4 në Ballkanin Perendimor, ndalet në Tetov më 2 dhe 3 prill në ditën ndërkombëtare të autizmit, dhe do të përfshijë folës, ekspert nga gjithë bota, të cilët do të ndajnë ekspertizën e tyre mbi gjetjet e tyre dhe të teknikave më të rëndësishme, ato bashkëkohore që po zbatohen në mbar botën për individët që i përkasin çrregullimit të spektrit të autizmit. E në studio pra vin Dr. Radić dhe Ardita Zenullau. Mirë se vini. Dr. Radić do të ka mësuar në një fjalë shqip, por Ardita do të ndihmojë me përkthimin, kështu që mirë se keni ardhur në studion tonë dhe mirë se keni ardhur edhe në Tetov për të bërë një iniciativë kaq të rëndësishme për vendin tonë, besoj edhe për rajonin, pasi nuk kemi shumë informacion. Më tregoni, jeni duke organizuar për të 4-ën herë të konferencë, cili është qëllimi dhe cilat janë gjetjet e fundit në lidhje me gjendjen autism? She wants to know, this is the 4th conference in a row that we are organizing. If you can tell us what are the latest findings in the field of autism. Okay. Yes, this is the 4th conference that we organized until now. First conference was in Kosovo, second one was in Turkey, third one was in Belgrade. Now we are having in Macedonia, in Tetovo, on Southeast European University. Dhe cilat janë gjetjet e fundit? Çfarë shpalosni ju në këtë konferencë? What are the latest findings and what do we present into this conference? Our main goal with this conference is to raise awareness for Balkan countries. Since I'm typically from Bosnia and I'm working internationally, also I'm the member of World Autism Organizations, we find out that Balkan countries need help to first go to raise awareness for autism. Atëherë kjo është konferenca e 4 me radhë të cilën jemi duke organizu. Konferenca e parë është organizuar dhe mbajt në Kosovë, e dyta është mbajt në Turqi, ndërsa e treta në Serbi. Tash kemi ardhur dhe po mendojmë që me organizu konferencën e 4 realisht këtu në Macedoni, specifikisht në Tetov. Gjetjet e fundit në këtë fushë, realisht ekspertët të cilët vinë do të prezentojnë gjetjet e fundit të cilët i kanë bërë në fushën e hulumtimit, po edhe në, domethënë, metodat më të reja të cilat po përdoren për ta trajtuar autizmin në këtë kohë. The biggest problem is on Balkan countries, autism is still like somehow taboo. We are talking about autism, but still we are not talking on the level as we should, and we are not accepting autism on the level as we should. Problemi më i madh është që në vendet e Ballkanit tema për autizmin është ende tabu, edhe prap nuk jemi duke bisedu kur flasim për autizmin, nuk flasim në nivelin që ne duhemi me fol. Situation for sure it's better, but it's not on the level that it should be, and this is why with our conference we want to show the people that autism is not something that we should be afraid, it's something that we should accept. Prap ne po domethënë tema për autizmin, njohurit për autizmin nuk janë në nivelin të cilën ato duhet të jenë, dhe çka njerëzit duhet me kuptu është që autizmi nuk është diçka për të cilën ti duhesh me u friksu prej, është diçka për të cilën ti duhet me pranu edhe me punu me to. Sa mendoni që do të ndikoj një konferencë si kjo e juaja? How much do you think that this conference is going to impact? Literally, I'm hoping that it will impact good. Since until now we organized these 4 conferences, we had more than 2,000 participants, and people are starting to talk more about things and because the goal of the conference is also the topic is challenges and solutions for autism. And now we are offering the people also with challenges that experts are facing and solutions for all the problems that they can face. Duke marrë parasysh që kjo është konferenca e 4 me radhë të cilën jemi duke organizu. Këto konferenca kanë mbledhur mbi 2000 pjesëmarrës, edhe ne po shpresojmë që kjo konferencë ka me rritë vetë dijen, duke ditë që edhe titulli i kësaj konferencë janë sfidat të zgjidhjet e fundit për autizmin.
Ka një agent të gjatë konferenca, është 2 ditore, por këta agenda që e keni publikuar ju, ka me të vërtet ekspert dhe emra shumë të shuara dhe të mëdha që kanë bërë hulumtimet në lidhje me këtë, cilat janë ata më të spikaturat. The agenda is really big that you presented to us, and they are well-known names, and they would like to know what are the most important. Mendon, Po, cilat janë ato emra do të cilin do më thënë dallimin për këtë what konferencë? are the biggest names or the names that they are going to make the biggest Kush impact janë in këto this personazhe? conference? Who are these people? Okay. First, on all of these conferences, we are presenting multidisciplinary approach. We have medical part and we have educational part. Çka është e rëndësishme me e di, do më thonë që në këtë konferencë ne japim fokus qasjes multidisciplinare, e sigurisht që konferenca është ndarë në 2 fusha, është ndarë në, do më thonë, qasjen mjekësore dhe qasjen edukative. Okay. So that's why for first day we will have a medical part and under an educational part. This also it's building like a multidisciplinary approach for autism that is gaining the best results in the world. Do më thonë, ashtu si që tha edhe më herët, në ditën e parë do të jetë qasja mjekësore dhe në ditën e dytë qasja edukative, e këto bashkarisht do të trajtojnë qasjen multidisciplinare, e cila në kohët e fundit është duke japë rezultatet më të mira në këtë fushë. As by the experts, what I love about our experts that some of them, not all of them, are all of their life committed to autism, and some of them are having the kids from autistic spectrum disorder, and that even makes even bigger impact to this conference. Çka është e rëndësishme edhe çka më pëlqen tek agjendat të cilën e kemi kriju edhe të njerëz të cilët domethënë folësit të cilët kanë më ardhur këto, janë folës të cilët ja kanë dedikuar jetën autizmit edhe shumica prej tyre kanë fëmijë me autizëm. The important name for us is Paul Shattuck, who is also rewarded by the Queen of England for their life contributing to autism. Do më thonë, emri ose jemi të ndëruar me njërin prej folësve të cilët ka ardhur këtu në konferencë, është Paul Shattuck, i cili është i dekoruar prej mbretërisë së Anglisë për do më thonë vepër jetësore të cilën e ka bërë dhe për kontributin që e ka jap në për Also we autizmin. have Ralph Herwig, who is also in a competition to get Nobel Prize for his immunodiagnosis. Gjithashtu e kemi edhe do më thonë doktorin Ralph Herwig, i cili është momentalisht i nominuar për çmimin Nobel. Okay. Also, we have Sam Kinatzi, who has kid who is 20 years old from autistic spectrum disorder, and before he got a son, he was doing cancer treatments and these. After he got son, 20 years, he's just working for autism, and he also write the book Challenges and Solutions for Autism, what is really important, and it can contribute a lot to this conference. Gjithashtu e kemi edhe doktor Necip Sam Kinatzi, i cili ka djalin me autizëm, edhe ai është 20 vjet, para se do të thonë doktor Kinatzi me pas djalin është marrë me trajtimin e kancerit. Në momentin, do të thonë që djali ka lindë dhe është diagnostikuar me autizëm, gjithë jetën e tij dhe veprimtarinë e tij e ka kushtuar If autizëm. I may add one more expert that can be really super interesting for participants is Dr. Ioannis. He's from Greece, and he is with Asperger's syndrome, that means one type of autism, and he is teaching on this conference. Gjithashtu një personazh tjetër të cilin ja kish vlejt me përmend është doktor Ioannis, i cili vjen prej Greqisë, edhe ai vet, domethënë, është në spektër, është Asperger, e që ka më shtu vlera konferencës. Also, this can probably encourage the parents, encourage the people, and that autism, it's not something that we should run. There are so many people with autism who are really magnificent in the world. Domethënë, ndoshta kjo kishte qenë motivuese për prindrit edhe me kuptu që autizmi nuk është diçka prej të cilës ne duhemi me u largu, është diçka me cilën mundemi me punu edhe ka plot njerëz të cilët kanë bërë vepra të mahnitshme, edhe pse në Si spektër. janë të renditura, për shembull, shtetet e vendet në Ballkan, nga i më shumë që ka nevojë deri te ai që është në gjendje më të është në gjendje më të mirë sa i përket autizmit.
On Balkan. Yes. When we are talking for Balkan countries, could you rank us from the least who has, from the one who has the most need to the one who has the least need? Okay. All the Balkan countries has big need for the trainings, for the conferences. All of us having lags in the systems in helps for children with autism spectrum disorder. Të më thënë të gjitha vendet e Ballkanit, të gjitha I kanë ato mungesat e veta edhe nevojat e veta, po edhe fushat në të cilat ata janë më të avancuar, po secili prej tyre qëndron aty. For me, it's hard to rank the countries because I had never been to all of the countries, but mostly I was working in Serbia, Croatia, I was in Bosnia, of course I have centers, I'm working in Pristina, I have centers, I was giving the trainings to Macedonia. I can say something about these countries because to Albania we are planning to go, Bulgaria and other countries, I cannot be sure because I was not there. Do më thonë, duke përfshi përvojën, profesori po tregon që në vendet e cilat ky ka qenë në Serbi, Kroaci, në Bosnë, ku do më thonë I drejton 3 qendra në Kosovë, po ashtu edhe ka ofruar trajnime edhe për disa qendra këtu në Macedoni, edhe po tregon që për këto vende mundet me tregu pak a shumë mirë, po për vendet si Bullgaria, vendet të cilat I kemi në plan që të shkojmë Shqipëria, nuk është që ka informatat adekuate dhe që mundet me jap një mendim konkret se në çfarë niveli qëndron sa përket autizmit. But from these all countries that I've been and worked, for now I face the most challenges for now in Kosovo. And now we are also, we are really progressing a lot because we have big center in Pristina that is having 14 experts. We are doing more than 1,000 therapies a month, and it's really, and we are developing ourselves. And we are also planning to open one of these centers here in Macedonia. Do më thënë prej vendeve të cilët profesori ka qenë edhe ka punu, prej këtyre vendeve vendi I cili është sfidu mas shumti edhe që ka pas sfida mas shumti ka qenë Kosova, e ku është hap për momentin është qendra në Kosovë të cilën e drejton profesori edhe I ka për mbi 13 terapist edhe I mban afërsisht 1000 seanca ose trajtime në muaj, e që të njëjtën po mendon me e sjell edhe në Maqedoni. Rreth 1000 në muaj. Në muaj. Thank you. Ja. Mendoj se është më e vështirë për prindrit pasi e prekëm, se ata sigurisht ballafaqohen në mënyrë më emocionale me këtë moment. A është konferenca hapur? A mund të vinë dhe prindrit, a mund të vinë dhe njerëzit e thjesht për të ndjekur ekspertizat, mënyrat se si të trajtohet autizmi? Since we are talking for the parent, of course, because they are the people who are the most sensitive and touched by this topic, she wants to know that is the conference open even for the parents? Yeah. Actually, when we build this conference, we first want to call the parents to come for this conference. And this is like one of our important goals, but it's really hard to reach the parents because somehow, in a way, they are hiding. Dhe më thënë, qëllimi kryesor I konferencës ka qenë edhe ajo që ka na I inkurajon gjithmonë është dhe shpresojmë që pjesëmarrësit pjesa më e madhe me qenë prindër. Mirë po e kemi shumë të vështirë dhe po e kemi sfidë që me arrit deri te prindërit për shkak se po ka edhe të tillë të cilët nuk e pranojnë faktin ose fshihen. We, as a Balkan countries, I'm talking for everyone, even for Bosnia, even for Kosovo, we are somehow conservative and we are always thinking what will neighborhood say. This is the biggest problem. Yes. Problemin më të madh kemi që domethënë ne në vendet e Ballkanit jemi pak konservativ sa I përket kësaj teme. Yeah, we are trying to contact a lot of centers from Macedonia and we are trying to reach a lot of parents, but unfortunately for now we don't have so much luck with reaching the parents and they are like say the most important persons in process of rehabilitation of the kids. Do më thënë kemi kontaktuar shumë qendra në Macedoni dhe kemi provuar që me
me kontaktu shumë prindër edhe me ftu me ardhë në konferencë duke u nis prej faktit që prindrit janë domethënë shtylla kryesore në procesin e rehabilitimit. The policy, let's say, of our center, I will talk for our center, that is we on every therapy we have parents. And parents are also able to work with their kids and be able to train to help the kids in the home environment. Kisha fol pak për politikat e qendrës tonë, të cilën e kemi në Prishtinë, ku domethënë faktor kryesor është prindi, ku gjatë trajtimit të fëmijës prindi duhet me qenë prezent në seancë dhe bashkërisht me terapistin këtë rast me punu me fëmijën e tij. We are never closing the door in front of them when they are bringing the clients. We are welcoming them inside with the kid to learn and to know how to help the kid. Domethënë kur prindrit vinë me fëmijën e tyre te na, nuk është që e mbyllim derën, domethënë, mirë po tentojmë që krejt kohën me i përfshi prindrit në procesin e rehabilitimit, që me i përfshi ata në trajtim, edhe bashkarisht me punu domethënë me fëmijën edhe që ata me kuptu trajtimin. I will help the kid in process of therapy and kid will learn to learn with me. But when they go home, if I didn't train the parent how to help their kid, I didn't achieve anything. For me, I fail in my job. Ja. Domethënë, nëse unë munde me mësu fëmin brenda për brenda mureve të qendrës, edhe me i arrit kompetencat të cilat kërkohen edhe që fëmija ka potencialin, mirë po në momentin që fëmija shkon në shtëpi dhe nuk i shfaq njohuritë të cilat unë i kam mësu, atëherë unë kam dështu në procesin e trajtimit për shkak se informata duhet me u përgjithësu e në këtë formë bëhet përmes prindërve. Doktor Radic, ne kemi të diagnostifikuar me autizëm fëmijë dhe ndoshta edhe më të rritur, po besoj që numri nuk është real dhe besoj që atë që tha më herët doktori, fshihen dhe prindët dhe kështu dhe nuk diagnostifikohen dhe fëmijët. Sa mendon doktori që është numri real i fëmijëve me autizëm? She wants to know, let's say, she is saying that we have kids diagnosed with autism, not just kids, we have even grown-ups, and we have one number of how much is the number of people with autism in Macedonia, but she believes that this number is not realistic due to the fact that the parents are not sending the kids to diagnose or they are hiding them. And she wants to know, what do you think, how much is the prevalence of autism on these moments? They have to know that prevalence, that no one of Balkan countries has good prevalence of autism, because so many kids are not registered as in the social institutions that they are officially diagnosed. Especially, I will say, even for Kosovo, even for Bosnia, so many kids we have in the process of the treatments, they don't have diagnosed. And mostly the prevalence of autism, it's never in all Balkan countries in a good way. So they are not for sure correct data about that. Më thëmë profesori po dhe që kjo është problemi kryesor që e kemi në vendet e Ballkanit, për shkak se të gjitha vendet e Ballkanit asnjëna prej tyre nuk e ka një numër real se sa është domethënë prevalenca për personat me autizëm, pikërisht për faktit për cilin jemi tu domethënë duke përmend që prindrit nuk i regjistrojnë fëmijët, po të njëjtën kohë edhe sistemin në cilin qysh është kriju, nuk e mundësën një të tillë që me pas një numër sa më real. But for sure, what we know that prevalence autism in last 10, 15, 20 years, it's raised really a lot. Po çka mundet me thënë është që në vitet e fundit prevalenca e autizmit është rrit shumë. Është rrit në gjithë botën, po është rrit edhe te ne. For now, they are saying it's 1 on 48. So every on 48 kids we have one with 48? autism. 48. Për momentin prevalenca e autizmit qëndron 1 në 48 fëmijë. These are new findings that mostly United States is bringing, and now even Scotland confirmed, Switzerland confirmed, and it's being confirmed by more countries. Çfarë thon shkencëtarët, mjekët, pse ka ardhur
ardhur në një rritje të numrit? What does the science says and scientists why the prevalence is raising? The lasting findings that all the causes are mostly is genetics. It's 70% is genetics, and now since that the world is different on a faster way or not less healthier way, it's 25% it's environmental factors. Atëherë profesori po thotë që në hulumtimet e fundit ka dalë që 70% qëndron në gjene, mirë po duke e ditë dinamikën e jetës edhe se qysh po zhvillohemi edhe po jetojmë çdo ditë, 25% qëndron në ambient, faktor të ambientit. It's because the woman is pregnant for 9 months, and this is a long period that she can get that kid inside can get contagious, and because even when you eat the vegetables, fruits, they are not healthy because they are mostly with pesticides. And this is the second problem. And also we have a lot of cars, a lot of these things. There's a lot of poison in our air. Atëherë do më thonë profesori po tregon se qysh e dim që nana e mban fëmijën për 9 muaj, gjatë kësaj kohe në formën qysh prindi ushqehet edhe çka merr, edhe pse mundet me përdor për shembull pemë ose perime, prapë nuk janë të shëndetshme për shkak se janë të kontaminuara edhe kanë pesticide që mundet me i marrë. Mandej duke mos i përfshi këtu ajrin e ndotur, prej makinave, fabrikave e gjanave të tjera. Because lately so many parents who are coming on interview, they are reporting that they don't have anyone in genetics that was having any problems. And they're having the kids, and even more kids are showing up with autism. So probably now it's going for environmental factors, and then we have 5% they don't know, they are putting everything in these 5%. So for now on, still the cause of autism, it's not fine. They are putting these like speculations we are saying, but still it's not clear. Do me thonë, ka plot prindër të cilët shembull vinë te na, edhe në momentin që pyesim nëse kam pas dikën në familje ose raste të ngjashme, edhe në shumicën e rasteve thonë që jo, nuk kam pas diçka të tillë, kështu që gjithmonë mbetet ajo faktori i ambientit, po është edhe 5% tjetër ku gjatë që do me thonë nuk dihet edhe gjithçka e vendosin në qatë 5%, e që vijmë në përfundim që diçka definitive ende nuk është gjetë, do me thonë që tregon që autizmi vjen prej këtij shkaktari ose prej këtij. Është mirë të flasim pak për metodën se si konferenca juaj do të ndikojë direkt me institucionet vendase. A keni kontakte direkte me mjek, me ndonjë organizatë, me ndonjë institucion për t'ia përçuar mënyrën se si të trajtohet autizmi në të ardhmen? Now we will talk for the method that the conference is going to use to send this message to the institutions, parents, and her main question is, do we have contact with the doctors here, or organizations or institutions that are local? Okay, now I will again come back a little bit to multidisciplinary approach, because the goal of the conference is to present multidisciplinary approach, and I will explain now for what reasons and why. Okay. Atëherë profesori po thotë që isha kthy pak mbrapa në ato që e përmendëm edhe më herët, që thamë që qasja multidisciplinare është metoda, është shumë e rëndësishme dhe është metoda kyçe që duhet me u përdorur me këta fëmijë. I will mention first educational part, since I'm from the education field, and I will explain also from medical field how the thing should function. Do e shpjegoj domethënë qasjen edukative, pasi që unë vi nga ajo fushë, e mandej hy edhe pjesën për qasjen mjekësore. Most of the kids from autistic spectrum disorder, they need psychologists, speech therapists, occupational therapists, and most of these experts should work with one kids from autistic spectrum disorder. Kur flasim për qasjen edukative, atëherë kemi të bëjmë me psikolog, logoped, ergoterapist, fizioterapist, të cilët duhen me qenë pjesë e ekipit për me ofru shërbime. Because it's never about just speech. Most parents are coming, he's just not talking, and that is 100%. In 99% situation, it's not true. Domethënë, në shumicën e rasteve prind kur vinë thonë që fëmia e tyre veç nuk po flet, e në 99% të rasteve ajo nuk është e vërtetë. And then
parents are going to teach 3-4 experts on 3-4 different centers. E mandej, prindrit po mundohen që, domethënë për këta ekspertat të cilët I përmenda më herët, prindrit po shkojnë individualisht të secili. And all of these experts are not communicating with each other. E mandej kur po shkojnë këta individualisht të secili, këta eksperta nuk janë të bisedu me njëri And tjetrin. that is the problem for the kid. Edhe që ky është problemi te fëmia. Every center, he has his policy, he has approach, he has his treatment, he has his strategies. Secila qendër I ka politikat e veta, domethënë secili ekspert, terapist në këtë rast I ka politikat e veta, metodën e vet, programin e vet, çush e trajton Even fëmin. though kid is fulfilling criteria that he needs to make the biggest success, and then he's having less success. Edhe pse fëmia domethënë është I mbulu të gjitha fushat me të cilat ai duhet me punu, që me mri rezultate, prap ai nuk mundet me marrë rezultatin e kërkuar. Because sometimes one center is putting high goals, some center is putting low goals, or some center is putting the same goals like them, and they are working on 2 different ways, and this is the problem for the kid. Problemi që ndronte për shkak se disa qendra, për shembull disa terapist, një ekspert I caktuar, mundet me vendos qëllime ose qëllime që janë shumë të larta për fëmin, e një terapist tjetër I fushës tjetër mundet me vendos qëllime që janë më të ulta ose të dobta për nivelin e fëmis, ose ka eksperta të cilat vendosin qëllime të njëjta e të dy punojnë në të njëjtën kohë për qëllime të njëjta. Until these 3 experts doesn't make one unique approach, unique strategy, unique treatment, the kid is facing a lot of problems. Derisa këta eksperta nuk bashkohen edhe krijojnë domethënë një program unik, një qasje unike, qëllime unike të përbashkëta për fëmin, atëherë domethënë nuk plotësohet procesi. 90% of the parents are not aware of these things, and they are saying, okay, I'm taking the kid everywhere and he's not making progress, and then to every parent I have to explain the same things because they are unique centers, unique approach, unique strategy, and for kids with autism it can be really confusing. This is the problem. Domethënë prindrit mandej kur po vijnë edhe na po I tregojmë që fëmia ka nevojë për qasjen multidisciplinare, në shumicën e rasteve ata thonë, po ne jam të e dërgu tek jam të e dërgu te fizioterapisti, jam të e dërgu te logopedi, domethënë jam të I mbulu të gjitha këto që po thu, mandej po duhet me ju sqaru aty në prej fillimit që problemi qëndron tek qasjat të cilën e përdorin, qëllimet që I përdorin, edhe që nuk kanë domethënë programe unike. And this is what our center is doing, and also bringing the parents on the therapy, which most of the centers are not bringing the parents on the therapy. So I'm adding also this, and when we combine all of these experts on one center, then you are having the high results and the biggest progress. E mandej kur prindrit po vinë edhe po ju tregojmë na performën çush duhet me qenë, edhe që po I mbledhim në një vend të gjithë këta ekspert nga fusha të ndryshme, krijohet programi edhe mandej punohet me fëmin edhe I arrim rezultatet maksimale. Ne do ta mbyllim këtu edhe pse kemi edhe 1 milion pyetje, por besoj që në konferencën tuaj në 2 dhe 3 prill në Tetov do të shpalosë gjithçka që duhet të dim neve si shoqëri që paragjykojmë dhe që nuk dim të trajtojmë mirë dhe me seriozitet të gjendje, por edhe prindërit të cilët janë më të prekur në këtë fazë të jetës së tyre me fëmijë me autizëm dhe urojmë dhe shpresojmë që të përmirësohet gjendja. They have to close the program now. They have a lot of other questions that they would like to do, but since this is the limited time, they are wishing success for the conference and they hope that we will reach the goals of the conference. Faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit. Mirë, këto ishin pra Dr. Bojan Radić, presidenti I projektit për organizimin e konferencës ndërkombëtare në Ballkan sa I përket autizmit, dhe Ardita Zenullau, koordinatore. Në 2 dhe 3 prill ndalen në Tetov për të bërë këtë konferencë, kështu që morëm vesh është e hapur dhe për prindërit, dhe do të kemi ekspertë të cilët do të sjellin volumtimet dhe metodat e fundit për trajtimin e autizmit. Kështu që për informacion dhe për gjithçka mund të shkoni atje dhe të merrni pra informacionin për të përmirësuar sa më shumë gjendja, atë që ka dhe qëllimin kjo konferencë. Ne do të shkëputemi për pak për të lidhur me Jakub Veselin, I cili është në terren në Shkup për të na treguar situatën atje. Presim Jakubin, ndërkohë që I përsjellim edhe mysafirët. Oh, happy day.